Pas dorëheqjes së zotit Thaçi në fakt sfida e radhës të politikës në Kosovë është zgjedhja e një presidenti të ri, i cili do të marrë votat e të gjithë palëve. Mendon se do të rrezikojë një krizë politike presidenti i ri në Kosovë, madje edhe zgjedhjet parakoshme ose rënien e kësaj qeverie që është sot? Popujt, si edhe individët, urtësinë e vetë e dëshmojnë atëherë kur nga e keqja që u ndodh mund të dalin faqebardh, edhe bile mund të ndjerin edhe diçka të mirë. Unë mendoj se pas kësaj, Kosovës nuk i mbetet asgjë tjetër, por po se të promovoj një gjeneratë të re politikanësh që nuk do të kenë hipoteka nga e shkura, mendoj nga e shkura si politikan, jo si, sepse ai që ka të shkurën si pjestari u qëkës, ai tër jetën duhet të mburret me atë, nuk mund të ketë njeri që mendoj që këtë mund t'ja mohoj së cilit do pjestari të UÇK-s. Mirë po, edhe them, në këtë situatë, unë mendoj se Kosova duhet t'i kthej ma syt nga vetvetja, edhe duke i zbuluar, duke i par ku janë gabimet, të krijoj një klasë politike e cila do t'a di, më para se gjithash, se shteti i fort mbron edhe viktimën e mbron edhe mbështetësin, se shteti i dobët nuk mbron as viktimën as mbështetësin, se Kosova të vërtet aq u dobësua sa aq ajo i harroi viktimat e veta. E thash edhe pak më parë, më thoni një atakusje e kanë rritur mbështetësit e Kosovës kundër Serbisë, e cila vrau aq shumë shqiptar, sa që 13.000 shqiptar, sa që 2.000 shqiptar ende janë në përtokat sërbe, në varrezat që nuk dijen ku ndodhen, po mbështetësit e Kosovës u ulën thuajse me vrasësit e shqiptarve dhe nuk kërkuan asnjë shpjegim. U ulën me njerëzit që i din ku janë ato varreza masive, e nuk kërkuan të tregojnë, nuk kërkuan as të kërkojnë falje. Edhe ju, kur e pranoni këtë rol, atëherë duhet ta dini se çfarë ju pret. Mendon që do t'i bëjmë